E nisim me gazetën Panorama, kërë artikulli i saj për ditën e sotme, marveshja e re, investimet. Shëba, thellojmë bashkëpunimin me Shqiprinë. Projektet, thellimi bashkëpunimit ekonomik mes Shqipërisë dhe shteteve të bashkuara të Amerikës dhe rritja e investimeve amerikane në vendin tonë, ishin në fokus të takimit të djeshëm mes Ministrit të Financave Ervin Mete dhe të ngarkuarit me punë në ambasadën amerikane David Wisner, i cili rikonfirmoi vijimin e mbështetjes për Shqipërinë përmes programeve të financimit të USAID, ku parashikohet një marrëveshje e re me qeverinë shqiptare për një sër projektesh, për më shumë në faqen 5. Reforma elektorale ose bëheu dir gjithë përfshirje të parandalohet shitblerja e votës e keq përdorimi i fondave publike. Rinis të premten komisioni, opozita paralajmëron bllokimin e kuvendit. Investigimi, skandali me senatorin Menendez dhe lidhja me deputetin shqiptar. Enigma bostoniane, fanoli, varri i tij monumental dhe kashieri dekani skulptor. Nga Andi Papa Stefani. Dokumentet, kompensimi pronave, afatet e reja për aplikimet. Nga zgjedhorja te qeveria hije, zbardhen skenaret e opozitës për mos bindjen, propozohet radikalizim. Berisha nuk mund të jetë kryeministër, debati në mbledhjen e grupit të demokratëve, tre deputet e braktisën, çfarë ndodhi? Shkrep qindra herë, derisa të arrish atë që kërkon, si e fotografoi John Milley, piktorin e madh, Pablo Picasso. Misia mes dy artistëve nisi në 1948, nga Gjyher Cani. Në rubrikën e opinioneve, ndërtimi i murit të kujtesës dhe thirrja për ambasadorët nga Besim Ndrejgjoni. Përfundimi i operacionit policor Tempulli 2 është një tjetër opinion nga Pëllumb Nako. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Panorama për të vjuar me një tjetër të përditshme është Gazeta Shqiptare. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, ose bëhe partive, reforma zgjedhore me konsultime dhe gjithë përfshirje. Mesazhi të trajtohet blerja e votës dhe keq përdorimi i burimeve publike. Gazmend Bardhi, jemi 47 deputet, nuk e negociojmë vendin e bashkëkryetarit të komisionit. Enkeleda Libeaj, s'mund të bëhet show politik me reformën zgjedhore. Po i bën gropën vetes, Berisha është person gjuhën, për votën i marrim kokën çdo armiku të demokratëve. Rama mban përgjegjësi për çdo qindark. Akuza ndaj kryeministrit, bëre milionere thjeshtrën me mbi 50 tendera të fituara. Kryetari i Partisë Demokratike në Bruksel ka rrezik të lartë, Basha në Këshillin e Europës, mos gaboni me Ukrainën, nëse dështojmë i vjen radha Ballkanit. Investigimi britanik, deputeti shqiptar përdori senatorin amerikan për influencë. Senatori Bob Menendez po hetohet nga drejtësia e shteteve të bashkuara të Amerikës. Hetimet, mashtronin qytetar për automjete me qira, arrestohet 29 vjeçari, shpallet në kërkim bashkëpunëtori. Vaksinat shpërthen fruthi, 11 fëmijë të moshës nga 1 deri në 9 vjeç të infektuar në Tiranë dhe në Durrës. Opinion Orikumi, qyteti i braktisur nga profesor doktor Agoneza. Dokumentet, kadastra, legalizimet, emrat e pronarve për Tiranën dhe rrethet. Në rubrikën e opinioneve të ditës nga Timothy Gerdon Ash, mësimi nga tragjedia e Polonisë, rivendosja e demokracisë është më e vështirë se sa krijimi i saj. Tjetër opinion dite nga Shpëtim Luku,
pse janë kaq të korruptueshëm doganierët shqiptar, ishin në titujt kryesor të faqes së parë të gazetës shqiptare për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta Telegraf. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, 8000 prindër nuk paguajnë pensionin ushqimor dhe 1300 nuk takojnë fëmijët. Pas divorcit, prindrit e ndarë nuk zbatojnë vendimet e gjyqit. Sipas një auditimi të KLSH, mbi 8000 prindër nuk paguajnë ushqimin për fëmijët dhe mbi 1300 dosje presin në përmbarim për takim me fëmijët. Reforma formale në drejtësi duket një dështim, pasi nuk ka parashikuar shpenzimet përmbarimore, ekspertin psikolog, numrin e kufizuar të përmbaruesve, kushtet e punës, dosjet që ruhen në tualet e të tjerë. Aktualisht, përmbarimi shtetror ka stok 37.035 dosje, nga të cilat 15.434 u kanë kaluar afatet. Ja institucionet që bëhen pal me abuzuesit. Martin Cukalla, romani afërdita përsërin në fshat, flet inxhinieri dhe poeti Cukalla, tronditja kur njoha Kadaren dhe rruga që më hapi të shtypi shkruar. Poezia e parë tek zëri rinis, roli I Dragos Iliqit, tronditja kur hyra në zyrën e Ismailit dhe si bleva një pal këpuc dhe një këmish fanelat me honoraret e para. Takimi surpriz në Memalijaj me Dritrojn, Kadaren, Shaplon dhe si I kryqëzuan këta pas takimit me Ibrahim Uruqin I internuar politik. Reforma zgjedhore ose bëjo dir, palët të angazhohen në gjithë përfshirje, Bylykbashi, reforme një anshme, po e shesin si konsensuale. Kryeministri Rama, takim me mbretin Filipi VI I Spanjës dhe investitor, Shqipëria në vëmendjen e të gjithve për turizmin. Presidenti Bajram Begaj dekreton dhënjen e 5 gradave madhore në forcat e armatosura pas shqyrtimit nga Komisioni Veçant I Karierës. Rekrutimi I McGonigal, mediat britanike e konsiderojnë si rastin më skandaloz deri më sot, atë të rekrutimit nga zyrtarët shqiptar të shefit të kundër zbulimit të FBI-s Charles McGonigal, I cili u deklarua fajtor për pranimin e 225.000 dollarëve nga një ish agent I sistemit komunist dhe lidhjet me oligarkët rus. Ishte dashura e McGonigal si I fsheu çantat me para në dollapet e tualetit. Një tjetër skandal është ai I senatorit amerikan Menendez dhe lidhjet me deputetin e Bashës. Kronik Ben Blushi për qeverisjen e djeshme dhe të sotme, nëse do ishin gjallë 4 të vrarët e 21 janarit, do ngriheshin kundër rilindjes. Spak heton OSHE, zhduken milionat e borxheve të oligarkëve. Ekonomi dhe sociale, Ministria e Ekonomisë kthehet si në drejtimin e Arben Ahmetaj, merr 16 funksione të financës nga sigurimet shoqërore te PPP-t. Udhëzimi, ja si do kontrollohen në 2024-ën mbi 24.000 biznese. Flet doktor Hekuran Braho, bllokimi I hundës dhe veshëve fshes sëmundje pas gjendjes gripale. Si vendoset diagnoza dhe mjekimi, kura për sklerozën dhe syt. Në rubrikën e opinioneve dhe komenteve, jeta e Ismail Qemalit nga Ergys Alushi. Naimi ka punuar për të mos vdekur kur, është një tjetër opinion nga Gëzim Lojdia. Ishin në titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Telegraf, për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta Fjala. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, reforma zgjedhore, PD dhe rithemelimi, sherr për listat e hapura. Edhe pse pritet të mbahet ditën e nesërme, mbledhja e Komisionit të Reformës Zgjedhore, palët kundërshtare brenda Partisë Demokratike kanë paralajmëruar sherrin e radhës.